Në një kohë kur Kroacia për dhe gjithë bota po përballen me pandeminë e virusit korona, Zagrebi dhe Rethina gjatë ditës së sotme u goditën nga tre tërmete të fuqishme. Dy tërmete të forta, njëri 5.3 dhe tjetri 5 ball, goditën Zagrebin të dielën në mëngjes dhe shkaktuan dëmin në ndërtesa. Tërmeti pari fort me 5.3 ball zgjoi banorët e Zagrebit në orën 6:24 minuta dhe ishte tërmet që zgjati disa sekonda duke shkaktuar dëmin në ndërtesa. Televizioni Koha kontaktoi veprimtarin e njohur nga Tetova, i cili vite me radh punon dhe jeton në Zagreb, zotin Shuib Ziberi. Ai tregon tmerrin që kanë përjetuar banorët e Zagrebit këtë mëngjes. Do të thënë, në orët e mëngjesit sot në stik në 6:24 minuta, patë tërmet në shkallë prej 5.3 e diçka si pas Richterit, dhe me përtet ndodhen pasaj lëkundjet e një pas njëshme, në orë në mbrënda një orë me siguri patët e 10 lëkundje, dhe kështu që me gjithë edhe kjo smundje koronavirusit, nuk është faktikisht një që me të vërtet janë njerëz që kanë shtuar përpik njerëzit nuk dulën jashtë, por po e frikë e bën vetëm dhe dulën krejt jashtë. Pastaj filluam të kontaktojmë, veçanërisht ajo që është edhe ne shqiptarët këtu në Zagreb nuk jetojmë krejt bashkërisht, këtë cili jera të ndarë në pjesë të ndryshme të qytetit. Pastaj morëm vesh të epicentra e tërmetit ka qenë në lingje të Zagrebit, ata që e njohin Zagrebin faktikisht në hyrje të Zagrebit i vjen. Deri më tani, është raportuar vetëm për një viktim, respektivisht për një fëmijë të moshës 15 vjeçare. 10 kilometra prej qendrës, kështu që tash për tash, mbas informatave dhe ato që ishe në për qytet, dhe me njëzit që i kam se faktikisht jenë edhe përgjegjës për shqiptarët, për komunitetin shqiptarë këtu, ka dëmtime, por nuk ka lëndime. Dhe me thamë të gjithve jena në kontakt të përgjithshëm, me gjithë njerëzit tonë nuk ka të lënduar, ajo që është më kryesorja, dhe me do të edhe shteti, me gjithë ushtrinë, me policinë, me doktorët, jënë teren dhe jënë të isanu, mirë po nuk kena kryesorja për pjesën tonë populatës që jetojnë poshtë dhe kanë edhe miqë edhe familjarë, nuk ka të lënduar. Ministri Brendshëm Davor Božinović u bëri thirrje banorëve të Zagrebit që kanë dalë në rrugë të distancohen nga njëri tjetri si pasojë e pandemisë. Për virusin tërmeti nuk ka rëndësi, ai zgjerohet në logjikën e vet. Të gjithë ata që janë jashtë, Zagrebi tani është epiqendra, prandaj qëndroni larg njëri tjetrit. E di se është e nevojshme që të qëndrojmë të gjithë së bashku, por rrini larg njëri tjetrit sepse po rrezikoni shëndetin tuaj dhe shëndetin e familjes tuaj. Pohoi Božinović. Bashkëvendasi ynë Shuib Ziberi bëri dhe një apel për bashkëvendasit e tij që jetojnë këtu, duke thënë se koronavirusi është një luftë e vërtet me armik të padukshëm. Ajo më njëherë veçanërisht një ministër shëndetësisë që është një ekspert i jashtëzakonisht i madh dhe klinika infektologjike, ato më njëherë u vën në pozitë të çdo gjë mund të ndërtohet, të ndriçet, por ajo që ta ruajmë shëndetin dhe lagësim kontaktit që mos e mbajnë dhe më merr mendje që Zagrebi dhe Kroatia, ato Kroatia ka shumë hotele, ato do t'ia gjejnë, ato do t'ia gjejnë qarën, si thonë, dhe apelojnë në qytetarë që mos bëjnë panik dhe çdo gjë do të zgjidhet brenda ditës.